Këtu në Kosovë, gjithkush po të këqyrë, kur je tu hecë, janë të këqyrë gati 20 sekonda. Nuk di pse, janë të pi kafe dhe veç janë të këqyrë. A jam, keshe janë të pa një UFO a diçka. Unë jam veç njeri, të hecë në rrugë. Mos më këqyrë për 20 sekonda. Why? Se nuk jam gay. Okay, Nëse je femën është diçka tjetër. Po nëse je burr, të më këqyrë 20 sekonda, shka ki? A ki problem a shka ki? Po çka ka me të këqyrë, çka po të bëj që po të këqyri? Po pse janë të më këqyrë? Po pse mos me të këqyrë? Po e di se jam njeri e bukur, po qësh nuk vjen more me këqyrë për 20 sekonda? Nuk Pse në Amerikë nuk të këqyrë kërkush për 20 sekonda? Jo, në Amerikë, unë e këtu në Pej, nashta jam first person ever në Pej, se unë dole me ngajt pa maicë. Edhe gjithë kush po më këqyrë se jam të bo diçka e keqa, unë jam të bo shtrimet. Okay. Mos më këqyrë që ashtu, veç që ta është pak interesant këtu në Kosovë, gjithë kush po këqyrë, edhe ko jam të ngajt, a, jam të ngajt në Pej, edhe do gjinjat janë të thirë dajet e jem, edhe janë të kallëzu se unë jam të ngajt pa maicë. A janë qmena, shka kanë, a kanë baba, a kanë non. Dikush të ka pa ty të ngajt pa maicë, edhe e ka thirë dajën tëni, ka kallëzu që ti je të ngajt pa maicë. Çfarë lidhje e ka nëse kam maica, e kam maicë, nuk është shumë interesant. Po çka ka, pse të pengon ty që na interesohemi për ty? Ti ke ardhë në Kosovë, na jena njerëz që neve na intereson djali, çka o të bo, mos po nerdh, pa maicë. Je, po. Gjithkush po më vetë, like, se këtu në Kosovë është ndryshe. Në Amerikë, na hecem me shorts, jo me jacket, na hecem, edhe nëse është ftoft, na hecem. Okej, a mundesh me hecë topless në Amerikë? A mundet një femën mu desh deri këto dhe me hecë rrugës? Femën? Femën? Ah, tash e ki bo gabim. Unë, listen, femnat edhe moshku nuk janë njësaj. Okej, pse? Na kena different rules, a din? There's different rules. Nuk është Rregullat ndryshme, po thu. Po, rregullat e ndryshe, okay? Nuk është, tash janë të thonë feministat, oh, na jena njësaj, jo, nuk jena njësaj. Është gabim shumë. Na jena ndryshe. Ndryshe? Po. Pse? Zoti na ka falë njësaj? A jena njësaj unë edhe te? Okej. A jena, jem të vetë? Po. Unë edhe te jena njësaj? Po. Nëse vjen një njere që tash, edhe don me të vjell qontin a diçka, shka ki me bo? Ti ki me këqyrë mu, edhe ki me thonë, a ki me më në mu?